Ai ka pas bë X Factor. Ai ka dalë nga X Factor. Jo, ka gjitha këngët I ka shumë bukur. Nuk ka këngë. Si Maneskin, ama I ka ndalë. Po ka këto... Pra me nësë një kënga këto që tham ju luta, vëdiqëm. Këto talën në Itali kanë zerë disa të një. Jo shumë, po ato që I kanë zerë. Me ngoni Maneskin bëne... Edhe ajo gosa ati... E Mangos. Po. Angelia Mang, belli, bravissimi, që më pëlqen. Tu sia la mia rondine andata via, il tuo volo a metà, sta il tuo cielo bagnato, dove sei, dove sei? Edhe ajo e ka bërë aq bukur I drite I zëri. A që e këmë e bia? Ishte shumë e bukur që e këndoj goca vetë aty unë kam qarë pa fund. Se ishte dhe teksti fix që këndoj ajo. Ja këlloj për kjati. Nga rondin e volata via. Ai një zë fantastik. Ai ka krenë unik. Si mund ta kishte zërin ashtu. Aq lartë. Edhe Lanoja që kishte bërë që fitoj Sanremon. Bellissimo. Nga dhe Lanoja. Ti Sanremos tani nuk është se pëlqeu shumë. Sa kam një keq këtë fundit. Ama ajo... Akusi. Sal da Vinci, ma no. Ishte shumë... Në italiani, si të fitoj të doli goca në penxhere. Pa, fix. Jo se ka një gjë është super këngë se unë vdes për atë këngë. Po. Por, për festival që të përfaqësoj në Eurovision, duhet tjetë një gjë që ta kuptojnë edhe tjerët. Normal. Sa e duket tamam për Napoli. Saremo io e te a così, legati per la vita che... Non vale niente, hajde dalim, nel senso vivere. Saremo io e te. Te lo prometto davanti a Dio. Kusha u qëse cigareve të mja. Opa. Dëgjo, e kishe gjë në gjyrë të kuqerem? Jo, bëj kafe me qut blerina në mrapa. Jo, se Unë e kam kishte një tret të mram, adho ma ka marrë magaj. dikush mram. Te prajmi. Hajde marrim dhe një stik. Po, zë mi I provu një ata. Mirëmëngjesi. Si u gdit? Për një sekundë, fol me Romini sa ti qaj pjatën. E te... Një bëjmë kështu, që ta marrë hien edhe unë. Do lidh zorrën ke vini, për arat. Ke visi. Për misin dhe Kastravecë. Mis Kastravecë dhe këtu. Do arri thua deri këtu? Do arri se do t'i marrë atyre do t'i lej vetëm ato që kanë për... Shumë. Dhe nuk duhet në vizur më. Okej. Shkëllqyshëm, më pëlqen ideja. Kur pastroj pa krem. Po. Mrami njerë. Do
Vaj, shumë. Mirë. Po pastrohet tu si ferma, po si... Në pra? Tash, unë pra që më am. U dote ajo lvizje. Për mëllimin tëmë. Saremo io e te. Baba e nanën ta, që kanë punu? A që punojnë? Që besoj janë tri, punojnë ala, baba e nanën. Mami në është laborante. Po, ma ke pas tanë, po, vërtet. Ishte vogël. Okej. Super. Tirana si jeni, ja? Mami dhe babje? Baba është dirigent. Vami në dim, falë. Po, kurse nana, edhe profesor mësus. Nana mësuse. Kam të dy prind mësusa. Ka punu këtu 20 vjetë. Ma në atje sa ju la mundësia me marrë, në thanë, me hinë ato konkurset, të bani atë konvertimin e diplomës. Filloj edhe atje, edhe të isha mësuse në shkollë. Ke vlau se motër? Kam i motër, Tea. Tea ka marru juridik, edhe punon tesh për komunën e bashkinë e Firences, edhe pse nuk jeton më në Firenze. Se ka jetu 8 vjetë në Firenze. Ka ardhi mas me jetë, i pëlqej, sa unë kam studiu atje. Edhe jetoj 8 vjetë aty, më në e la, po nërko kishte fillu punën, të prit me jalan atë transferimis, dhe jerë në beri aty, afër prindve, gjeti i shtëpi atje. Ka i djalë. Po. Është martuar apo? Ja. Ka i djalë që i quhet Enea, edhe është 9 muaj më i vogël se Noa. Pra janë po Që kanë shok. Mushatar. Tash nuk janë taman. A janë në një moshë, e din mirë se ke pa vetë. Janë në moshën që bajnë nxixa. E mio, jemi, po e dojnë shumë një tjetrin. I dallohet. Por po, janë shok, do bëhen shok me siguri, shok të mirë bile. Se s'ka nësë vetë, dhe më thanë, motorella tyne dhe ka njëri tjetër. Gjasojnë, njësi, vetë se kanë gjyrat në ushme. Komplet, janë leveline i thamë. Nga bjonda që e jamje, la mora që është e neja. Gjama të bukur. Po me filmin në Shqipëri, si u prezentore? Si u prezentova unë? Me që ke jetuar jashtë. Nuk e kuptoj pyetjen, çfarë si u prezentova? Ti morë pjesë të pasaporta. Po. Ke marrë pjesë në filmat të tjerë përveç pasaporta? Po, 2007 Po, martën. si të fute... Aty thjesht u shpallë unë zakonisht tana jo, po tana ata që unë më rri me kap, si shpallje audicionesh. Unë i përgjigjem tanave, dhe më thani. Ja nisi materialin, ja nisi CV-n, fotot, kam, se kjo puna jona, kupton, ku ka shpallje, më shkoj. Edhe i soj bana edhe këtu, nisa materialet, fotot, mu përgjigjne. Për pasaportën? Për pasaportën, po. Në fillim Shqipëri. Ja, nuk i njëje për para. Jo. E disha si emrin kështu, se kisha pa vetëm trailerin e filmit tjetër, Sofijes, e më kishte pëlqyer shumë. Do të thënë, kisha vure një cilësi për mendimin tëm, jo për mendimin tëm, e tham plot bindje, jo për mendimin e tonë, se kështu është. Një cilësi të papame, do të thënë, një cilësi fotografi, edhe aktrim, edhe mbani përshtypje, kupton? Si isha mësu me po thoj me mënyra tjera, me standarde tjera, me pa knaj.
Edhe fill, sa e pash atë audicionin, po subito, jepi, nisja, si dijet. Kam bë tre self-tape. Sepse nuk mujsha me artu me bë audicion, edhe kam një self-tape. E që thoje? Çfarë thoje? Unë? Mund ta mbyll. Në ndill. Po. Unë do hije. Se bëjmë... Çfarë? Më shumë mirë. Se bëjmë që ti vjen këto... Po. Që, pojt, ta afret. Parin e bëna kozi, do më thonë, nuk e bëna keq, pas në mrekulli. Dytin, isha i lodhën i kputën se kisha i shfaqje, nërko në Rom, edhe kisha punë, kisha shfaqjen, kisha prove generale, pra më rrita në shpika aty kohra vajt e gjys, një muaj të darks, hangra i kashat buk, se u do të me e njës kisha deadline. Edhe e gjirova kështu, pak si i fjetu. Mandej mu dha mundësia me lexu skenarin që me balla i hera, kupton? Se ai kuptonte që isha tepër i lodhur me bë mirë për smari. E lexova skenarin edhe normalisht më ndihmoi shumë. Se për shembull në Amerikë ti nisin skenaret pothuajse tan kur bën audicione. Po. Kurse në Itali nisin vetëm skenat. Që mos ta përhapësh? Mos ta përhapësh edhe që mos nëjkohesh ti. Po? Frenot që mund t'i fuzësh brenda, po nuk e di nëse këtu janë lartë gjitha të ke ti në kontrol. Tane i kina lo. Si? Tane i kina lo. Okej, sa mund vijin... Po, okej, shkajo në i fus mram. Okej, Faleminderit. Edhe nejse, lexova skenarin edhe e bëna prep. Prej aty mandej erdha në Tiranë me bëj lexim me partneren e filmit. Edhe... Shumë e bukur ishte ajo kohë. Po. Patë ndonjë pëlqim për ato? Jo. Vërtet? Jo. Sinqerisht jo. Do më thonë ishte, edhe unë e tham, po s'ka një gjë, Jo, ishte pas shumë e filmi se bukur. unë di plot raste edhe të famshëm si për shembull Angelina Jolie. No, po jo, në rastin tonë edhe mund kishte në gjatë se kishim shumë kështu, do më thonë kishim shumë punë bashkë, skena dhe një farë lloj intime tjera. Por në asnjë mënyrë sepse thjesht ishim dy bota. Edhe në punë, sidomos në punë. A kupton, unë mandej kur jam punë, jam tip shumë si kuloj. Am ke patu la pjata që ullëm. Unë punën e marrë seriozisht gjithmonë, për shumë seriozisht. Po sidomos punën teme, kupton. Edhe sepse jam mësuar ndaj se po besoj që gjithkund duhet më marrë kështu. Edhe pra nuk nuk lash as sonë se ja, as buxha hapsin. Shumë shumë bukur. E di si mendoj që të ka zgjedhë Vedi ty? Ha. Ka parë gjithë ato, kështu mendoj që mund t'i zgjidhë shumë. Ka parë gjithë ato audicione. E pastaj fillu ti të bëj çka ka thënë audicion? Se ka kënë skena... Unë jam Medi po zgjedh. Ka kënë ajo duket se ka kënë ajo që takona për herë të parë. Lera? Ti thou po. Unë jam e Doni. Ku e ke dhomën e ke te ky hoteli? Shkodran. U zgjodh. Mbaroj këtu diqit gjitha tjerat. Po të gjithmonë, këtë ka marrë veç sa Shkodran. E zhe? Indrit e Agaj. A të thash? Me qupjatat. Dorë me një. Dorë me një. Nëse ka kanë eksperiencë e bukur. Tulem tu tani se tani kanë vallë. Kam bërë disa filma tjerë të mirë, të për shef kur desh. Kam bërë disa filma tjerë të mirë. Në Shqipëri? Jo. I lirë. Po më unë të mësora për të ndaj. Pas të tha Indri. Po jo, ka kanë e vështirë me gjirua, kupton, ka kanë shumë e vështirë. Ka kanë filmi më vështirë që më kanë gjiru, po jo për rolin kryesor edhe, sepse kur ke rol kryesor, unë kam bërë një 3, 1, 2, 3,
3 ose 4, të shpitohet shumë kryesore 3 më duket. Ose 4. Edhe është shumë ma përgjithësi e madhe, më thonë, sepse ke shumë punë edhe i ke ti një shpatë, se dështove ti. Po edhe eksperiencë e bukur që i këtë Ka jashtë. kënë shumë e bukur, ka kënë tepër e bukur sepse ka kënë shumë aventureske. Po. Ke parasysh. Edhe mënyra se si është xhiru, sidomos jashtë, e ka ndihmu shumë historinë plotin edhe ne si aktor e ka ndihmu shumë sepse ideja ishte që tu e xhiru në atë mënyrë, nuk kishim ato komfortet ose komoditetet që ka një set, se një set ka shumë komoditete, me thona që është. Se seti është i kompletuar me tana, ke shumë njerëz që punojnë për ty, të vinë, të mojnë, bajnë fresk, binë kafe. Ti pra në ke si të bëhesh aktor? Po, ja, shumë e bukur e dojë. Edhe ke kamper, ke vendin tanë, ku ke me pushan, kurse aty ishim komplet Jepi. në rrugë, dokumentari, kuptën, si stil Po. gjerimit. Po na ka ndihmu shumë sepse në film ne ishim dy ilegal, klandestin. Po. Edhe ishte gjithmonë ideja e Mos a shef njeri. mos na shohin dikush, a kupton? Edhe ka Dhe ndihmu ishit shumë. vërtet si ndjesi ashtu se si Edhe lejonit ishte komplet Gjironit. kështu, se s'kishim leje me xhirua, ki parasysh. Edhe teknika me cilin është xhirua, kupton? Për Unë mendimin çuditem tem. se si ka qenë kualitet aq e mirë, por ju thoni që është xhiruar kështu shpejt e shpejt. Jo shpejt e shpejt, por që nuk ka pasur një set specifik. Do të thënë si mund të jetë aq kualitet i mirë dhe prapë se prapë Po, ideja është kjo, që një të isha të thonë, ba me vure, ka një diferencë, po thojmë, stilit, edhe si inkuadratura, si plan, po. edhe si mënyrë gjirimit me eksterioret e me interioret. Pra, me eksterioret, se eksterioret të 10% që janë ba jashtë. Po. Paka shumë këta kushte. Se kina pas disa vende që për shembull mërë pece kina ka me leje, për smarit, me ekip, me në aeroport. Se aty s'mundesh me hi kështu me xhiru kot, po Po. leje. Po nese, kërku s'mundesh. Po ideja është që bëme pa ka dy stilet ndryshme, sepse kur er jashtë e shef edhe planin që është një diçka në movimento, lëvizje, nuk ka perfekt, nuk është që të thamë ty, një diçka e përpunume, pa me mirë, studiu mirë, etj. Kurse interioret është e kundërta, janë tona piktura. Se janë tona piktura, se kena pas edhe drejtor fotografiet në tjera që është që të thamë ty, është njërë më të mirë që mund të jenë qarkullim, po jo vetëm në rajonin tonë, po në botë. Ai punon në Bollywood me filma me buxhete 80 milion, 100 milion, është edhe ka ndihmon shumë edhe ajo pjesë. Pra ideja e filmit në përgjithësi është mu rrethu për persona Të duhur. caktuar me duhurna, që dinë me bë punën mirë, se filmin vetëm mund të kesh idenë më brillante në botë, Po se realizoj do të thënë se janë s'ke në botë si me gjithë bë. komponentët, e kuptoj. Tanë, janë aktorët, stafi, për shembull ka një klim shumë e mirë. Ka një klim që janë ndihmoshim njëri tjetrin, një klim e qetë, nuk kena pas problem, se ka disa Po, sete sepse që kanë kishit- probleme. Po kishit të njëjtin qëllim, që dilte Kishim tanë të njëjtin gjë qëllim. ndryshe. Po, por gjithmonë është nuk ka të thanën, domethënë. Se unë kam pas eksperjenca sete, për shembull në Itali sidomos. Se amerikanët, se unë kam punu me amerikanët kanë këtë gjanë që janë si makina. Më thënë, amerikanët nuk ka shanse me kanë një klim e gabume, sepse gjithë se cili din që me ba, din si me ba, din ku me shku, din që me tjera, dhe ka shumë njerëz. Se ideja është që me baj film kushton shumë edhe për këtë arsye, Po. se duhen shumë njerëz. Se ba me ta ba unë listën e roleve, e Të vogla. detyrave, detyrave, po, e profileve profesionale që ka nevojë një film, është një listë i kaq. Po. Është një roba që ti nuk e imagjinon dot sa njerëz. E amerikanët janë shumë precis, kurse italianët janë deri me krye punë. Po. Sidomos në këto projekte, në varet e se ka projekte, për shembull, muskata ku kam bërë vetëm audicione për Sorrentinon, për The Young Pope. S'ka taku kur me punu me këta të majt ala, po duhet, me siguri du punoj, dhe e mëj. Edhe kam agjenci të mira, dhe bëj audicione, po ato tjerë me siguri kanë një mënyrë shumë më të kujdesun për punën, kurse këto seriale që kam bërë unë, ose edhe i film tjetër, këtë me repere që të thash,
Me kërë puna, të Po paguesh mirë në filma? Paguesh shumë mirë. Në krahasim me teatrin Atje është shumë po. më mirë. Po pra, atje po. Atje po, shumë mirë. Në krahasim me teatrin as krahasohen. Dhe më thonë, pare që unë marrë një ditë gjirim, mund t'jetë Po pare sa mund të marrësh tre për shumë një shfaqesh. ditë gjirim? Sa mund të marrësh për një film, siç ke luajtur këtë filme me këta të reperave për shembull? Po, është nga 800 deri në 1500-1600 dita. E sa ditë duhet që ta xhirosh? Pra Mbahet nga ju roli. paguani... Një paguna me ditë. Ju paguani për xhirimet, ju nuk paguani pas xhirimeve se si mund shkoj filmi. Në varet, në qose ke një emën shumë të fuqishëm, Ke edhe përqindje aty. edhe ke për konsekuencë një agent shumë të fuqishëm, atëherë ty mund të nërhyrë në ajo pjesë, ose edhe pa pas fuqishëm, është çështje marrëveshjes, domethënë. Dera serje, unë po a kontentohem me ma pak për ditën, por mandej du një përqindje për dalin filmi. Okej, edhe e cakton në kontratë tona. Për ndryshe, shumica e rasteve, 90% e rasteve janë ti merr këta dhe Mirëpafshim. shnajtë e mirëpafshim, mandej filmin e gjestojnë. Kjo është Pit ideja. kafe ju? Po, Mund kërë pika. më kisha pi një. Do? Po, më kisha ba. Po. Faleminderit. Edhe, po pra imagjinom, në një ditë, ti merr sa që për një shfaqje atje në Itali flas gjithmonë, ti s'marr më shumë se 300 euro për një natë. Po, një mesatare, po thojmë 300 euro. Pra në një ditë ti merr sa më marr për 3-4 shfaqje. Po 3-4 shfaqje thojnë edhe provat. Po. Edhe kështu që i thojnë një 3 muaj në një ditë. Janë dy kategori. Se aty mamej nuk është ajo ideja si që është këto që je një aktori, për shembull, je aktori teatrit kombëtar, je aktori teatrit Migjen, ke rrogën çdo muaj. Aty është. Posto fikse. Posto fiks,